Mirëmbrëma të ndërruar të shikues, mirë se jeni në emisionin Këndvështrim këtu në radiodifuzionin Adrianet. Unë sot jam me ish deputetin e Partisë Demokratike, zotin Ingli Sara, si dhe gazetarin Armin Shkurti. Mirë se jeni në emisionin Këndvështrim. Faleminderit. Ingli Sara, do të nis fillimisht me ju. Është formalizuar lëvizja për ringritjen e Partisë Demokratike. Kush është platforma e kësaj lëvizje? Faleminderit, atëherë zyrtarisht para dy ditësh, eksakt u shpall një platformë brenda Partisë Demokratike. Platforma e cila realisht në fakt nuk është e kishte kohë që përgatitej dhe ndodhi pikërisht kjo lëvizje për të rregulluar deformimet e mëdha që kishte ndodhur brenda Partisë Demokratike. Që të kuptojmë nevojën pse lindi kjo lëvizje, duhet kuptohet që të themi pak mbrapa dhe të kujtojmë ngjarjet e 25 qershorit, 22 korrikut dhe pse jo edhe më përpara. Kuptohet Partia Demokratike psoi një humbje të madhe në zgjedhjet 25 qershorit, e cila realisht nuk ishte më e papritur për mënyrën se si u zhvilluan ngjarjet, sidomos pas datës 18 maj. Them pas datës 18 maj, sepse kuptohet që humbja nuk vjen më njëherë. Partia Demokratike ishte 4 vjet në opozitë, u drejtua nga një leadership i ri, nga Zoti Basha, dhe kuptohet bërë rrugën e saj opozitare deri në zgjedhjet 25 qershorit. Në këtë rrugë opozitare, përfundimi në datë 25 qershor ishte negativ dhe kjo nuk është se erdhi rastësisht. Të gjitha veprimet politike, gjestet politike të bëra nga leadershipi i Partisë Demokratike që kulmuan e përsëris me datën 18 maj në atë që quhet marrëveshja Rama Basha, kuptohet që dhan pasohet dhe në mungesën e 230.000 votuesve në mbarë Shqipërinë dhe kuptohet në një numër minimal historik të Partisë Demokratike në 27 vite të pluralizmit në 23 deputet. Dhe po të zbresin dhe 4 deputet të aleat dhe janë 39. Kuptohet që humbja ndodhi dhe një forcë politike e madhe që pretendon të vinë pushtet bën lëvizjen për ringritjen e saj. Çuditërisht, pikërisht në atë moment ku Partia Demokratike duhet të bënte të gjithë gjërat që të kishin një ringritje të mirë dhe pse jo, se humbja ndodh, nuk ka puna është se si reagon. Leadershipi i Partisë Demokratike veproi në mënyrë jo vetëm të njëjtën, por të qëllimshme dhe nuk kishte për qëllim ringritjen e Partisë Demokratike, por në mendimin tim dhe tani më të gjithë shqiptarët kishte për qëllim ringritjen e tij. Që do thotë në mënyrë të menjëhershme dhe të pa kuptim, shpalli zgjedhjet brenda Partisë Demokratike dhe rikonfirmoi veten e tij në kryet Partisë Demokratike. Pra, të dalësh pas një humbje të tillë dhe të mendosh thjesht për të ngritur, për të pozicionuar veten, vetëm një lider si Basha mund ta bëjë. Si fillimisht, ne në atë kohë kërkuam pikërisht Partia Demokratike përpara se të kalonim zgjedhjet, të kalonim pse jo, një analist të thellë, një analist të shëndetshme që rrjedhimisht do të shkonim edhe tek leadershipi i ri, po jo më njëherëshëm se s'kishim asnjë lloj arsye që ne brenda 3 javë të mbyllnim historitë. Kuptohet që të thua që mbaj përgjegjësi si që shpesh kemi dëgjuar të artikulohet nga Zoti Basha, për mua është retorik, sepse përgjegjësia nuk mbahet me fjalë, por mbahet me gjeste. Dhe gjesti i Zotit Basha ishte një gjest, një leadershipi dobët. Sepse, mendoj kështu, sepse Zoti Basha mbi të gjitha duhet mendote që për para se të zgjidhet ti duhet të kishe një ekip shumë të mirë. Tani më, kjo lëvizje është shpallur dhe ky ndoshta është momenti që unë kuptoj që disa nga kritikët e asaj kohë, kur ne kritikonim mënyrën se si përbëheshin zgjedhjet Partisë Demokratike, besoj tani më janë qetësuar. Sepse lëvizja jonë nuk është dhe nuk doli jashtë Partisë Demokratike, siç shumë vete artikulonin. Ne jemi brenda PD-s. U artikulua faktikisht shumë për fraksione që do të fraksione? Jo, për fraksione përsëri edhe nëse do ishte se edhe këtë fjalën fraksion nuk përse nuk kemi të kompleksuar, se fraksionet nuk e dëmtojnë një parti, aq më tepër një parti demokratike, antarët e partive popullore, se kemi raste të gjithë partitë në Europë, ku ne bëjmë pjesë partitë si Motra, i kanë të pranuar fraksionet. Po megjithatë, ne këtu nuk kemi si fraksion, sepse fraksion shpeshherë është dhe menduar me konotacion negativ, si kur janë përçarës, apo kërkojnë që të kërkojnë vende, apo përqindje në leadershipin e partisë, jo, ne nuk e duam këtë, ne kërkojmë që të kthejmë besimin tek antarësia e Partisë Demokratike, pikërisht ke ato që unë i quaj pronarët e vërtetë Partisë Demokratike. Pikërisht, këtu ndoshta është ndryshimi i madh që ky
ky antarësia apo ky grupim politik në koncept ndryshon me zotin Basha, se zoti Basha ndofta mendon që duke qenë kryetari i Partisë Demokratike është pronarësa, ne kemi një mendim ndryshe që antarësia është pronare e Partisë Demokratike, zoti Basha është drejtor administrativ i saj. Dhe pikërisht ne kërkojmë që partia t'i kthehet pronarëve. Pra t'i kthehet pronarëve dhe pronarët me votë rregullojnë këtë krizë që ka brenda Partia Demokratike. Si pikërisht elementi i vetëm. A keni gjetur mbështetje zoti Sara? Pa diskutim. Ne kemi një mbështetje të madhe dhe e kam theksuar edhe dje po e theksoj edhe sot që numri e anëtarëve të kësaj lëvizje është shumë, është më mirë. Ne por nuk është rëndësishme numri, por mbi të gjitha është i rëndësishëm. Nuk është firmosur nga zonja Topalli dhe zoti Imani, mos gabon. Ju e shpjegoj. Nuk është i rëndësishëm numri. I rëndësishëm është problemi. Se në momentin që do mbash parimin për zgjidhjen e krizës, pak në rëndësishëm se numri pastaj është i matshëm, sepse pikërisht ne këtë kërkojmë. Nëse leadershipi i Partisë Demokratike zoti Basha do të kërkojë që ta masë dhe mund ta masim në votim, por rëndësishme është që zoti Basha të ketë vullnetin politik që këtë lëvizje, ne kërkojmë që ta zbresim bazë. Kuptohet, në momentin që do të filloj analiza, kemi edhe disa afate, se, që nuk është punë datash, por me gjitha ka dhe disa afate kur duhet bërë, se në qëse ne brënda 9 muajve, nuk arrim të bëjmë analizën dhe të rizjedhim me votë, brënda Partisë Demokratike të gjithë, leadershipin e Partisë Demokratike, kuptohet që përballë një kundështari me këtë mazhorancë absolute zotit Rama, ne Partia Demokratike ka shumë të vështirë këtë. Sepse përpara se të përballesh me Partinë Socialiste dhe zotin Rama, ne me gjitha duhet që të dalim të besojmë tek njëri tjetrin dhe të dalim më të fortë. Pikërisht këtë synon për kjo lëvizje. Në asnjë rast nuk synojmë që të marrim postet, të ja theksoj. Nuk e duam postet. Edhe pra nuk duam marrveshje me zotin Basha, që më që ka më që kemi shpallur një fraksion dhe të na japi postën partia, absolutisht jo, kjo është një gjë e mbyllur. Pazaret nuk i vlen Partisë Demokratike, sepse në qoftë se do të bënim të njëjtin gabim që do të ulim të bënim pazare me zotin Basha për postën, ne e dëmtojmë Partinë Demokratike. Këtë nuk e duam. E duam që ti kthehet në pronësi anëtarët e Partisë Demokratike, që ato ta zgjidhin me vullnet të lirë, pikërisht me votim leadershipin e kësaj partie. Për sa i përket pyetjes që ju bët, se mos mora kohë të mirë, kërkom ndjeje zotit Shkurit, domethënë. Po, qom vjekësh për ta. Kjo është më që më ngacmove për punën e firmtarëve, thash nuk është, ajo është një platformë që nuk është se janë 65, mund të jenë shumë më tepër. Ne kemi qenë në të njëjtën. Ka njerëz që hezitojnë të jenë ose jo pjesë e listës. Jo, nuk ka, sepse këtu e para unë nuk e kuptoj se brenda Partisë Demokratike, unë nuk mendoj që ka armiq ku të një mendim ndryshe. Funa fare, unë nuk gjej asnjë gjë ndaj asnjë rresht të kësaj platforme që flet për ndarje, flet për bashkim, flet për vullnet politik, për të pasur një parti demokratike më të fortë. Keni patur një feedback, më thëmë për të mbyllur? Shumë. Kemi pasur mesazhe pozitive, por kuptohet që edhe gjithë sa kohën kemi pasur takime me ndarësinë e partisë demokratike që janë shqetësuar njësoj si ne. Kuptohet që fakti që si ish deputet, apo antar kryesi, apo antar qytetar që janë primtar, thjesht sepse normalisht përfaqësojmë diçka dhe këto që ne themi, janë pikërisht pasqyrimin e shqetësimit që kanë antarësia e Partisë Demokratike për këtë problem. Dhe shkurti si e shifni këtë platformë, do të thonë, që është formalizuar së fundi. Së pari ta nis me një kompliment për atë që thatë që mora kohën. Ky është nga ato emisione ku i lëm mundësi folësit të shpjegojë dhe nuk bëhet debat për debat. Pra, edhe unë po dëgjoj me interes. Natyrisht jam paq interesuar sa zoti Cara dhe ndoshta çdo shqiptar i majtë i djathtë që ka interesin maksimal kundër establishmentit. Po ashtu përshëndes si lëvizja, me gjithë më lejoni të them që jam skeptik për këtë gjë, sepse ne kemi thënë me kohë, në Shqipëri është instaluar një establishment që ka një drejtus që quhet Edi Rama dhe një punonjës të tij që quhet Lulzim Basha. Partia Demokratike, për fat keq, është peng i kësaj gjëje dhe ajo është një betejë e Davidit me Goliatin, cilin shpresoj ta fitojë Davidi. Kjo lëvizja brenda Partisë Demokratike. Unë do të isha shumë interesuar dhe me shumë kënaqësi do doja ndoshta edhe mos flisja fare sot, por të dëgjoj pjesën e platformës. Sepse ka një gjë, çështja e pronarit që thuhet, për fat keq, ligji i partive shqiptare është njëjtë me ligjin e biznesit. Pra ai që është që ka vulën, ai është pronari. Pavarësisht se teorikisht ne themi jemi të gjithë aksioner, por nuk jemi aksioner.
për fat keqe përsëris ka ndodhur që do të ndodhë që ai që ka vulën është pronari i partisë. Në këtë sens e ke shohun, keni patur një feedback, domethënë qoftë nga kryetari, sepse ai duhet të jap, si thosh, feedbackun e parë ditën, domethënë. E dyta, kryetari është nga ata që thon, po, nuk mendoj, domethënë me zotin Bashë ai ke të kap me po, ashtu po thot. Tu çat dush. Problemi është që ka një statut Partia Demokratike. Si do të lëvizet brenda këtij statuti për ti pra që të të përgjigjë struktura. Ti do shkosh dhe thosh bëjmë analizë me çatagri. Që është shumë e rëndësishme. Kote fundit vetë kishte shprehur edhe zoti Berisha, domethënë ai deklarat. Po zoti Berisha ka qenë un mendoj me që më do të më ndërpret tu dhe më kalon te pyetja e zotit Berisha, un kam bërë një shkrim modestisht kam dhënë mendimin tim dhe kam thënë që zoti Berisha me prononcimin e paradokove i tha demokratëve, më falni për shprehjen, mos më çani kokën, shifni punën tuaj, se të gjithë kur vjen puna foli Berisha, s'foli Berisha. Tha Berisha, s'tha Berisha. Berisha me atë dalin që bëri para ca kohësh në një emision televiziv, i tha demokratëve, shifni punën tuaj, shifni orientimet tuaja. Dhe besoj që dhe kjo lëvizje është pikërisht një lëvizje që njerëz të shtiruar në Partinë Demokratike ose edhe të mos e paraqyjojmë vetëm për mirë, le të paraqyjojmë edhe për keq. Nuk jam dakord me atë që thot zoti Igli që nuk kemi ambicie për postë. Jo, Mario, kur vim politik duhet të kesh. Nuk i duam qyl. Jo, ja qyl natyrisht. Por ambicia është edhe është e moralshme që ti kur hyn në një sistem politik do të kërkosh majat, do të kërkosh postë dhe është e moralshme e ndershme. Komunistët ton i parin sakrifica e fundit në pretendime. Ka dhe një problem tjetër që duhet thash edhe një herë, mua më pëlqen dhe faleminderit që më prezanton si gazetar. Bashkë si koleg dhe të hapim çështje për të marrë pastaj feedbackun. Ka një tendencë që nuk është shqiptare. Natyrisht është europianiste që partitë shqiptare të zhvishen nga ideologjia. Pra të ngelen dy grupime politike, njëra me emër Rilindja, tjetra ndoshta Republikë e Re, siç u paraqitën. Pa ideologji, sepse nuk ka interes. Tjenë dy grupime për zhvesh dhe shqiptarë nga emocionet gjithka tjetër. Dhe për fatë keq, Partia Demokratike shkoi deri tek qendra e djathtë në rastin më të mirë, duke u kthyer në një parti liberale. Ndërkohë që në Shqipëri mungon konservatorizmi dhe mungon e djatha tradicionale. Në Partinë Demokratike jo vetëm është hequr doktrina, por janë larguar dhe fizikisht ish për ndjekurit politik, pra nuk i ke në strukturat Partisë Demokratike. Pronarët e lishëm, familjet e mëdha tradicionale. Duke bërë këtë debat me një kolegë dhe mikun ton, u kujtuam që në vitin 94, dy persona që janë goditur Partitë Demokratike, që janë Petrit Kalakula ndjes past, që tha më mirë fashist se komunist dhe iku nga Partia Demokratike. Pra, a do të kthehet një ideologji brenda Partisë Demokratike? A do të kthehet një përkatësi? A do të përfaqësohen shtresat përkatëse këtu? Këto janë çështje që thash, me që kemi një zotëri i cili vjen dhe të na shpjegoj platformën, unë jam shumë interesuar të dëgjoj, por ama të ngacmoj dhe për të marrë këto pyetje që në fund fare dhe ne të dim. A ta mbështesim dhe a të besojmë te kjo lëvizje, apo është një lëvizje, po themi, e dëshpëruar që nuk na mbetet gjë tjetër përveç kësaj, për të në fund fare për të ngritur duart dhe më lejo ta mbyll këtu. Sigurisht që do të rrish sërish zoti. Ata kthehen edhe me vonë dhe drejtori Armir ngreti disa probleme të sakta parimore. Them sakta se por ama është një diskutim që do dalim që edhe të nxjerr pak jashtë platformës. Platforma jonë në thelb i prek po i prek skarazi pikërisht problemet normalisht që janë probleme thelbësore në Partinë Demokratike, pikërisht devijimi që ka pasur Partia Demokratike nga parimet e saj ose nga ajo çfarë përfaqëson Partia Demokratike pikërisht nga ideologjia. Është vërtet që ne jemi larguar nga pronarët, vërtet. Termini ish pronar nuk e përdor. Pra nga pronarët vërtet ne jemi larguar. Ne jemi larguar pikërisht nga përsekutuarët politik. Ne jemi larguar nga problemi i pronës dhe probleme që i takojnë pikërisht partive të djathta ose konservatore, siç thotë Armiri me të drejtë. Këto janë probleme që ekzistojnë dhe ndofta këto janë disa nga shkaqet që na pruan pikërisht edhe tek humbjet. Se këto janë shkaqet kryesore, pavarësisht se ne themi. Dhe pikërisht kjo platformë, por kjo platformë nuk po diskuton pikërisht këto probleme që ngriti. Mirë, pse? Se fillimisht ne kemi ngritjen e besimit.
sepse në këto pikërisht këto probleme dalin gjatë analizës, dalin dhe atë çfarë ne duhet ndryshojmë në atë që ne e quajmë statut Partisë Demokratike ose ku ne referohemi ligji që kemi brenda partisë. Kuptohet që shpesh ne kemi edhe të shkruetur, por realisht ka ndodhur e kundërta. Dhe për të kthyer përsëri tek kritika e drejtë që bën Armiri është edhe ajo që realisht kshu ka ndodhur. Pronarin ato që kanë vulën. Se ndodhet edhe për zgjedhjen. Statuti, pavarësisht se është shkruar, është Bibla dhe Kurani demokratë, u shkel me këmbë dhe Zoti Basha përdori vulën, zyrat, nën kryetarët, sekretarët, deri te shoferët për të arritur qëllimin e tij. Von duke nga Zoti Berisha, po, gjë që shkel statusin. Dhe kjo normalisht nuk shkon sepse thash se di, kjo është një teori makiavelisti e Makiavelit që qëllimi justifikon mjetin dhe Basha i përdoret gjitha vetëm për një qëllim vetëm, që të shpëtonte veten e tij. Por kjo nuk do t'i mjaftojë, se ti mund të shpëtosh, mund të rrish edhe në politikë, por nuk arrin kur aty ku duan demokratët, nuk arrin kur bësh force para politikë, por doja gjithmonë mbështetëse e kësaj, ndoshta edhe këtij establishmentit që përmendën më pak, pikërisht bësh mbështetëse e Ramës. Se çka ka ndodhur me zgjedhjet? Tash është shumë ironike, mos them që poshtëruese që humbja në zgjedhjet 25 qershorit, ti ta kalosh pa analizë, të rikonfirmohesh kryetar, dhe të shi faji nuk është më i kryetarit, kryetari të shi zbret dhe bën analizën në terren, ka dalë dillëzimi, dhe ç'do bëjmë ne? Ne do shkojmë aty në terren dhe do i themi që Basha është zgjedhur, atë s'kemi punë. Ai nuk ka më faj. Të shi fajin ta gjejmë këtu ndërmjet nesh, se këtu ke antarët e Partisë Demokratike në përlagje apo në përfshatje, kemi tradhtar. Kur realisht tradhtarin të shi e kanë pa të gjithë njerëzit me zë figurë, se nuk shkoi njëri duke shtrënguar dorën, duke ndjetur 4 orë. Në fjallë marveshën Basha-Rama. Marveshën është të mërë, sepse një gjithë antarë i Partisë Demokratike dhe jo vetëm, por çdo qytetar, pse jo, dhe antarët e Partisë Socialiste, me gjithë se kanë dalë fituar në këtë zgjedhje, duhet të dinë se çfarë kanë folur, dy ullheqës të partive më të mëdha në 4 orë gjysmë. Se nuk mund të më thuan që në 4 orë gjysmë ndanë vetëm 5 ministri dhe 5 detyri. Sepse kjo është shumë, se këtu bëhet fjalë për, nuk bëhet fjalë për tarbin e dy njerëzve, këtu bëhet fjalë për tarbin e qytetarëve. Dhe që të arri këtu, fakti që nuk votuan 238 vetë, përveç probleme që përmendën Armiri, është dhe që neve, shqiptarëve, ka humbur shpresa. Dhe tani më, pas zgjedhjeve të 25 qershorit që vazhdin dhe hikin me shumicë, tani fajtorë janë të dy palët. Është dhe Partia Socialiste me kusurët e veta të një keq qeverisje në maksimum, zoti Rama, ku kemi krimin, korrupsionin, të gjitha të pranishme nga zoti Rama, por kemi edhe nga tjetër humbin e shpresës. Se çfarë na ka ndodhur shqiptarët sot, kur kanë një opozitë fortë, dhe kanë shpresën që diçka mund të ndryshojë, do rrinë dhe do luftojnë që të kthehet. Po në moment që shohin zotin Basha që ka më mik zotin Rama, se pikërisht këto ish deputetët që ka bashkëpunuar 4 vjet, se zoti Basha ka më kollaj të ulet në një tavolinë me zotin Rama, se sa normalisht të ulet me ish deputetët apo ish figurat apo kryesin aktual që ka apo sekretariatin apo exact. Departamentet. Eksakt, dhe kjo është shumë e rëndë. Dhe pikërisht këtu do të kemi probleme, një ka ju shpresa. Dhe prandaj pikën njerëz. Dhe këtë radhë nuk është më vetëm faji Ramës. Është faji opozitës, faji jon. Dhe pikërisht ne këtë kërkojmë, se nuk është thjesht kthimi i besimit tek njëri tjetri. Se në moment që nuk tregohemi të ndershëm, nëse ne të tre këtu në këtë tavolinë nuk kemi të ndershëm njëri tjetrin, nëse kemi për të arritur diku, atëherë nëse ti brenda Partisë Demokratike shihet me zë figurë që zgjedhjet janë manipuluar, janë vjedhur, ai nuk do të beson të japi timonin të nesër. Të marrë Ramës dhe të japi Bashës. Se ato t'ju jeni njësoj. Të lutem, a mund të bëj një ndryrë të vogël? Po patjetër. Nuk është problemi thjesht, domethënë ose është vazhdimi kësaj po apo po zgjerojmë çiklla. Patjetër. Jo zgjedhjet janë manipuluar. Po të mërshme ishte që mbas zgjedhjeve atje u manipuluan zgjedhjet brenda partisë. Dhe e dyta, hera parë që raporti ose BE-s është më i ashpër se i opozitës, se gjithmonë çdo opozit, edhe PS-u, edhe PD-u, mbas zgjedhjeve kur kanë humbur, kanë dalë dhe kanë thënë janë vjedhur, janë manipuluar vjedhjet. Këtë radh opozita nuk doli, pra zoti Basha nuk doli të denonconte asgjë. Dhe doli ose BE-ja tha ishte procesi më i keq në Shqipëri. Dhe opozita prap nuk po merret me këtë gjë. Sot ne pam një teatër qesharak që përpoq të faktorizonte zotin Basha, zoti Ruçi me i përpjekje kështu amatoreske, domethënë që Ruçi komunisti thotë un të parin thotë vjen keq po përshtoj Bashën për të faktorizuar, pse për një diversion, sepse vetëm dje doli kryetaria e pjesës tjetër të opozitës, LSI-s, dhe tha, a do bëjmë një fronta kundër krimit.
Dhe profesorësi i krimit është Edi Rama. Ndërkohë që Basha krijon diversione siç e ka krijuar sistematikisht gjatë gjithë kësaj periudhe, që thotë atë bëjmë reformën në drejtësi, reformën e cila ka nisur ka 2 vjet, në reforma zgjedhore ka 2 vjet dhe është akoma lesharabi sepse do hym zgjedhjet e 2018-s, po si do hym me kaq bashki apo do shihet reforma territoriale? Si po hym për reformën zgjedhore. Po do të thonë që pra hym sot që mos shtyhet një javë debati, po të bëhesh sot debati asaj, edhe gjithsesi u shty. Ndërkohë që ka gjëra të tjera, Shqipëria është ur e kalimit të drogës, të buta e të forta. Shqipëria dhe ambasadori amerikan thotë janë kaq klane që drejtojnë Shqipërinë, janë kaq klane që varen këto klane. Dhe ne tash po merremi me reformën në zgjedhore, ndërkohë që kemi menderosur zgjedhjet me marrëveshje. Kemi menderosur zgjedhjet brenda partisë me marrëveshje. Ndërkombëtarët e kanë thënë, ndërkombëtarët pranë Partisë Demokratike e kanë thënë zotit Basha, ke zero shanse me këtë PD që ke sot, fitosh zgjedhjen ndonjëherë. Dhe jemi në këtë situatë, ka filluar kjo lëvizje. A është dritë shpresë apo është momenti delikat? Do më thënë, këta janë si bebja. Janë 9 muaj, kanë filluar dje ngjizje. Po çfarë do dali është sfida tyre. Rikthehemi sërish tek feedbacku zotit Basha. Ja, pikërisht feedbacku zotit Basha. Një element shumë fort. Pikërisht kjo lëvizje sapo ka filluar. Kuptohet që kanë mbështetës dhe ne kemi të testuar se ne bëm disa lëvizje në qytete dhe gjatë periudhës zgjedhjeve në disa qytete kryesore dhe patëm një pritje shumë të mirë. Sepse njerëzit kuptonin që gjithçka çfarë ne thonim nuk kishte të bënte me vetë. Kishte të bënte pikërisht me disa parime. Dhe kthimi tek parimet se ka diçka nëse do të lëvizësh, do hikësh nga disa kolona që e mbajnë një parti dhe besimin tek demokratët këtë njëjtëtit ti nuk bën dot përpara. Çfarë ndodhi? Demokratët e besuan sepse kuptohet sidomos në këtë moment, ne shohim që e kanë pritur shumë mirë sepse nuk bëhet fjalë për atë çfarë artikuluan mediat, për fraksione dhe marrje të në leadershipin e Partisë Demokratike, pra në antar kryesia apo departamente të posteve të pamirëtuar. Ne themi kaluajm votë. Dhe këtë jam pak e ambicia, është e vërtet që gjithë ne si politikan kemi ambicia dhe gjithë se cili nga ne do të kërkoj se fundja politika mbi gjitha është ambicia që ti të me anë të votës të bësh në teren pikërisht atë që mendon. Por nuk është pa diskutim që kjo është, por ama nuk e kërkoj me marrëveshje. Ne kërkojmë që të votohet. Nuk e kërkon me pazar. Jo, nuk është pazar. Po pikërisht, ne nuk e pranojmë pazarin. Kërkojmë me përfaqësim. Ajo që ju hoqën parlament ju, që u morën njerëz që kanë deklaruar, më morën telefon dytë natës të tani kandidat për deputet, i sigurt që s'përfaqëson asgjë, ju kërkoni. Ai unë si ikli kur të jem aty, kam mbas 2000 demokrat. Unë si armir kam 1500, 3000, 5000 pak rëndësi ka, por ama kam punuar dhe në teren dhe votohem. Dhe ne si Dursak ngrem PD-n e Durrësit tjerë që është përfaqëse zezë që sistematikisht është investuar që PD-ja Durrësit tjetër shkatrume, se Durrësi është një nga bastionet e demokracisë. Unë jam themelusi për PD-s në kohën time, dhe ne Durrësin e kishim, shifnim këtë Durrësi më me qefë se me Tiranë, se ka qenë me zjarë. Arro Shiakun, që Shiak nuk hynte zëri popullit deri kur kandidoi Goni. Pra, këto janë shkatruar, këto janë bërë... Një pikërisht, lëvizje. Nëse nuk merret parasysh asnjë gjë, çfarë hapash do ndërmjet? Jo, atëherë, unë nuk uroj shumë që zoti Basha, dhe aq më tepër shpresoj të ketë ndruar dhe këshilltarët, siç tha zoti Berisha që këshillën keq, të ketë këshilltarë që e duan PD-n, pra që mos shohin, mos kenë dashurinë për zotin Basha, po të kenë dashuri për Partinë Demokratike, kuptohet që kjo don një vullnet politik. Thash që këto që ne kërkojmë nuk janë as më pak, as më shumë disa gjëra që janë në statut Partisë Demokratike me disa përmirësime dhe disa afate kohore. Çfarë kërkojmë? Bëjmë analizë dhe platformë e jone, dhe me gjitha i gjithë struktura e Partisë Demokratike, duke filluar që nga seksionet dhe deri te kryetari, të hynë një proces zgjedhor, normal dhe besueshëm. Sepse për gjithë ne, nuk ka rëndësi fare se ne nuk po përjashtojmë zotin Basha. Ne nuk e përjashtojmë zotin Basha. Sepse dhe e theksoj që nuk bëjmë as pazare, sepse nëse do të bëjmë të njëjtin gabim që bëri zoti Basha, që ulmi zotin Rama dhe mori 5 ministri dhe 5 detyri në 4 orë, dhe bëri pazarës. Kështë shqiptarët u perceptua si pazar. Atë këtë ishë një gabim që do e fundoste akoma më tërë për Partinë Demokratike. Mund t'i bote dikujt në derë, mund t'i bote dikujt nga këto përfaqësues të kësaj lëvizje, mund t'i bote në derë se mund t'a hypte në poste, por
do të bëhet të dëm Partisë Demokratike. Personalisht nuk do të pranoja kur një post të cilin të bide në nga pazaret të ditën e Zotit Basha. Pa me Zotin Basha kemi thjesht parimore do të ulemi. Zoti Basha do të jetë. Ta zëm se nuk ka ndryshuar as këshilltarët, domethënë. Çfarë ndodh? Ne do të drejtohemi anëtarësisë. Do të vazhdojmë të bëjmë takime me anëtarësinë, nuk do të rrihemi. Do bëjmë çështë mundur që Partia Demokratike ndryshoj, mos jetë kjo parti që është parti individi, parti familje, parti e një grupi caktuar. PD-ja është e gjithëve, dhe këtu tani më besoj që me këto që ne themi nuk bëhet fjalë më për listën e deputetëve. Tu në këtë studio kam qenë te ky, që ose kujtohet, dhe në periudhën e zgjedhjeve dhe pas zgjedhjeve, ku kam deklaruar që nuk kemi gjë me listën e deputetëve, nuk po kërkojmë bëhemi më deputet. Deputetët urojmë suksese në këto 4 vjet, në këto opozitë të vështirë përballë një majorancë të fortë përballë Ramës, të gjithë deputetëve. Pa përshtim, unë vetë nuk kam përmendur kurrë asnjëherë ty, as për listën e PD-së së Durrësit dhe as për Shqipërisë, pavarësisht se edhe unë mund të kisha mendimin tim. Nuk përmend se funda fare ajo është një listë që tani më është pallur dhe i uroj suksese përsërisht, sepse mbi të gjitha duhet të kuptojmë që nëse do të takojmë në debate emrash, ne e dëmtojmë përsëri Partinë Demokratike. Në Partinë Demokratike ne kemi një devizë: askënd për të humbur, gjithkënd për të fituar, sepse përballë një super majorancë do të jemi edhe ne shumë. Nëse partinë do ta bëjmë gjithsej Lulzim Basha me disa miqtë të tij, atë Partia Demokratike nuk është më, ai mund të marrë siglën, pavarësisht se mundua ta ndryshoj. Nëse kujtohet në periudhën e fushatës, ne nuk e kishim siglën dhe flamurët e PD-s, por kishim. Na kujtohet, ne ngjallëm, unë me Altin Goxhën kemi filluar betejën për simbolet, ne e shpallëm atë pocaqin që u zhduk flamuri PD-s dhe sigla. Se s'kishim flamurët e PD-s, u bë sikur Republikare. Ishim një parti e re. Por normalisht kemi një parti 27 me të mirat dhe defektet tone, kurse përsa i përket asaj që prekët, ti përmendje edhe të Zotit Berisha. Tashi unë e kuptoj që lideri historik ka një peshë të madhe në Partinë Demokratike. Lideri historik kuptohet që fjala e tij peshon. Ai foli, dha mendimin e tij. Normalisht jemi dëshmitar që ai tha eksaktësisht atë çfarë ne kishim artikuluar gjatë periudhës zgjedhjeve. Pra që zgjedhjet kanë kontaktuar me Zotin Berisha. Po shkeli statut, jo. Unë personalisht, jo. Drejtuesit, më sa... Mundet, me sa di në atë ko, Zoti Patozi është takuar, mund të takuar dhe ishtë deputet të tjerë, unë personalisht, jo, por nuk e rëndësi. Rëndësishme është që Zoti Berisha tha eksaktësisht ato çfarë ky grup kishe artikuluar. Dhe kjo është shumë rëndësishme të temi. Pra, por në atë ko, ky grup u sulmua, Zoti Berisha nuk ndolli, dhe është normali se... Por, Zoti Berisha ka, në mendimin tim, duhet ta bënte më herët të deklaratë, duhet ta bënte në kohën kur zgjedhjet po zhvilloheshin. Është vënuar si deklaratë pasysh. Pa diskutim që është vënuar, por megjithatë përsëri më mirë vonë se kur, paktën e vërteta duhet të thënë pavarësisht se kur, sepse të thuash të aktivosh gishtin plak është gjithmonë gjë e mirë se gjendë zgjidhjen. Nëse nuk i themi të vërtetën ashtu siç janë, nuk gjejmë zgjidhjen. Thjesht do gënjejmë njëri tjetrin, do shkojmë përsëri të shpartalluar dhe të ndarë, dhe Rama do vazhdojë të qeverisë, të ketë qeverisë, jo të qeverisë, se unë nuk besoj që Rama qeverisë, pa i ketë qeverisë me grupin e ti dhe problemet tani më janë, jo betëm probleme për Shqipërinë, për janë probleme për problemet e ketë qeverisë e Ramës, janë problemet e ketë qeverisë e Balkanit, pëse jo, po ndikojmë, jemi bërë gazi botës dhe për Europën dhe mbarë botën, por me këto opozit, ne nuk i shërbim qytetarë. Kurse Zoti Berisha që t'i këtëhem, kishe mendimin e ti. Për mua, kjo lëvizje është institucionale, dhe pavarësisht se shpesher mundohemi të devijojmë, jo, ne kemi në mënyrë institucionale, kemi me kryetarin e Partisë Demokratike. Zoti Berisha tha që ishe punuar në të gradë. Më bënë përshtypje koha, pëse pikërisht të muaj të bëthëm e lëna fatë? Koha është koha më e përshtatshme. Ashtë për tepër që tani Zoti Basha nxori dhe udhëzimin tash për të gjetur pse nuk do të ishte më shpejt, domethënë ose. Po ku më shpejt, sepse në datë 22 korrik mbaruan. Ishte muaj i gushtë. Fal. Mbas 9 muajsh si bie kemi hyrë në vit elektoral apo jo? Jo, jo. I bien maj. Maj, po e. Po domethënë një vit para zgjedhjeve të tjera, fiks. Një vit para zgjedhjeve të tjera. Jo se jam një pjesë e platformës. Më apësh leje mua të them një dëgjë? Po, zotë shkurtë.
Tha, unë kam qenë, e kam ndjekur me shumë vëmendje çdo lloj zhvillimi dhe çdo lloj individi apo grupimi apo platforme që kanë dalë në brenda Partisë Demokratike. Natyrisht siç ndjekim edhe partitë e tjera, po për fatin tonë të keq sot problemi është opozita. Pra, nuk është puna, Shqipëria është qeverisur keq edhe më herët, por ka pas opozit. Sot problemi është që Shqipëria nuk ka opozit, prandaj ke qeverisje dhe mbi të gjitha që ka një fasadë opozit. Sepse në kohën e diktaturës dihet që është një diktaturë dhe s'ka alternativë. Kurse sot është një diktaturë, një totalitarizëm, autoritarizëm, e cila ka fasadë një opozit që duket sikur është e shëndetshme. Dhe ky është problemi se edhe jashtë, nëse ti paraqitesh tek ndërkombëtarët, thua, ja, është opozit, kjo ka fituar me votë lirë, është kjo. Votimet kanë qenë, zgjedhjet kanë qenë të lira të ndershme se opozita si ka kundërshtuar. Tek pjesa e kësaj lëvizje, unë do të dëshiroja shumë vërtet një ringritje të Partisë Demokratike për të mirën e Shqipërisë, se po e shoh, po themi, më thojza si laik, jo si si, po e shoh ftohtë si një shqiptar që është nga jashtë. Një ringritje e Partisë Demokratike, një rikarikim i energjive shqiptar, pra pushteti është atje, opozita këtu, është një forcë tjetër opozitare atje. Jam copza partisë që mund të gjallojnë, do të ishte shumë mirë. Por mua për fat keq skepticizmi im më ka dalë gjithmonë. Për disa arsye, arsyeja e parë është kjo që thash, që ai zotria e ka vulën. E dyta që ai zotria, pra Basha, me gjatë fushatës për rizgjedhjen e tij ose rikonfirmimin e tij kryetar të Partisë Demokratike, ka dhënë disa mesazhe të shumtuara. Ishte ajo që ne quajmë call centeri. Por edhe është ironike se unë dhe një grup që nuk është etike ti përmendim si emër dhe që u sulmuan një për një të gjithë nga call centeri, e kemi dhënë si ide. Jo për të përdorur brenda PD-s, por për ta përdorur si mjet ekuilibrimi me call centerin që ka shumë fuqishëm Partia Socialiste. Jo, për, e kishte PS-ja, ne ja sugjerojmë zotit Bashës për ta ndërtuar dhe pastaj përdori call centeri Kunatit u përdor kundër demokratëve. Që tregoj, mund pikërisht mungesë të vullnetit. Sulmi individual ndaj çdo personi demokrat, të konfirmuar. Deputet, ish deputet. Figurë e njohur, figurë e panjohur. Një tuf grerëzash që i suleshin me libër shtëpie, tregoj pikërisht mungesën e vullnetit. Mënyra arrogante dhe ajo inocenca, pafajësia e shtirur e zotit Basha që bën gjërat sikur i ndodhin pavarësisht, po që është prepotent, sepse edhe teorisht që dikush thotë është budalla ose është i pa zoti. Ne jemi përgjigjur, një budalla dikur gabimisht bën një të mirë. Një pav dikur nga gabimi bën një të mirë. Nuk mundet që për veten e vet dhe familjen e vet dhe rrethën e tij, gjërat i ka perfekt. Dhe për gjithë të tjerët janë perfekt për Edi Ramën. Prandaj ne themi është establishment i kopësitur, i drejtuar nga Edi Rama dhe me një bashkëpunim me koeficientin maksimal nga Lulzim Basha. Ky grupim dhe gjithë grupimet e tjera nuk kanë problem me Lulzim Bashën, kanë me gjithë establishmentin, me një shtet të strukturuar nga kryet deri tek në punësi më thjeshtë administratës që janë kundër. Pra, po themi, nëse do dali ky grupim, nesër do t'i vi tatimori i Ramës për presion, do t'i vi gjoba e bashkiaku, do t'i shive ku e parkon një ikli makinën, shkon e fus një gjoba ti për të mërstit. Shifni ku e qonë babën, nonën, tjetër, dhe shifni se... Pra, është një sistem i provuar, nuk janë hipotezat mija, është sistem i provuar që kështu po funksionon. Dhe e fundit, për këtë episod, po them është, këthem dhe një hervullës. A i zotri ka vullën e partisë, qëfar do që të ndodhi, nuk po them që ka dhe elementet e vetë, ju kujtojt e dreka e famshme me kryetarët e jugut që umblodhen e bën një fest madhe dhe që shprejnë dashurin për kryetarin e madhe dhe vullnetin e për këtë gjërat. Ato strukturat do funksionojnë, pra kur shkoj kë grup për të bërë analizëm do i thonë qaj e ti, kush e ti. Në qofë se, do më thonë, për fasad gjënëm, do t'i api Lulzim Basha një shenjë që po më po e hap këtë gjë, duhet bëjmë marrëveshje jo si çdo tikli për vende pune, po të bëjmë marrëveshje të po çuna. Doni ta bëjmë këtë gjë, po më ta bëjmë. Patjetër po më. Doni ta zbatojmë këtë platformë, jo siç e keni ju, 60% asaj që keni ju, 40% kësaj dhe bisedohet në tavolinë dhe shkohet me një platformë për bashkët, me një vullnet të përbashkët, qoftë formal,
dhe me një karta bianka të këtyre zotrive dhe të atyre zotrive, pra mund të shkojnë gjithë grupimet, jo vetëm këtë grupim, ka dalë ju përmendët zonën Topallin, qoftë se ka një grupim, le të shkojë. Grupimi i Zotit Basha, ose strukturat e Zotit Basha, pra shkon një nga këta, një nga ata, një nga ata, për mos shërodit partinë. I shpjegojnë dhe platformën, qoftë se do bëhet. Deri në këto çaste, thash dhe njëherë, për mua janë, jam shumë skeptik, në qoftë se Lulzim Basha nuk prononcohet për këtë gjë, nuk bën skena se ajo e parlamentit sot, gjë e zuri, pra, ky që do bënte një opozitë të re europianiste, na kthehet ke modeli Berisha për të konfirmuar në sy të tjerëve dhe për të rëgjur vëmendjen që ja, lideri jam unë, opozita unë, dhe del një ditë mbas kësaj historie. Kështu që, thash dhe njëherë, i trishtuar jam se në përgjithësi në jetë skepticizmi më ka dalë 99.9%, dhe do uroja shumë mos më dalë kështu, por situata është e tillë, se si këta zotëri kanë menduar planin B, unë nuk e di, po duhet një plan B dhe një plan C urgjentisht. Do të thonë, sa ta ndjenë atë testin e shtatzanisë që nxjerrë i lakmuzit, do të mendoj planin B dhe C. Kush është plani B? Atëherë, jo, mirë i prekëm me drejtë që normalisht 40 jetë skeptik, sepse në këto 27 vite shpeshherë lëvizet, pavarësisht se mund të kenë qenë parimore, nuk kanë qenë suksesshme. Megjithatë unë prirem që të jem optimist, sepse besoj që akoma në Partinë Demokratike ka një antarësi e cila është e ndjeshme ndaj problemeve parimore. Dhe por ama fatkeqësisht kemi parë që pikërisht në momentin kur po bërim kritika ndaj Zotit Basha në periudhën e pushatës, kundërshtarët tanë më tepër ishin pikërisht mediat e majtë. Dhe kjo pasaj ndofta më çon aty që ku Armiri thotë që pikërisht pam që nuk po kishim Zotin Basha kritik, po kishim pikërisht ato që dikur ishin të rështuar pranë Zotit Rama. Falë, ata që teorikisht duhet i mështesnim, do të shim po shumë mirë në PD. Po me gjithë të kjo personalisht nuk në dekurajon, ndër do të vazhdojmë bëjmë maksimumin pikërisht dhe do të drejtohemi antarësisë, ndofta sepse pikërisht aty e gjej optimizmin. Ajo që thotë mirë është vërtet dhe unë shpreha pak më parë, duhet vullnet politik. Pra Zoti Basha dhe gjithë leadershipi aktual i Partisë Demokratike duhet të ketë kurajn që ta pranoj, jo të na pranoj dhe këtu nuk ka vend për të thënë që njëri u tërhiq, ky grup fitoi apo ky u tërhiq. Jo, kjo është trirje dore nga ana jonë, nuk tregon që ne jemi më dobët. Se shpeshherë jemi artikuluar ore, po ju po i luteni Zotit Basha, nuk po i lutemi Zotit Basha, absolutisht kjo, se kjo do ishte shumë e rëndë. Nuk po i lutemi, po ama po i kërkojmë një drejt brenda Partisë Demokratike që te platformën që ne kemi, ta diskutojmë bashkë, kudo në Shqipëri, dhe në qoftë se ka vullnet politik, ne pikërisht me këto kryetarët e Partisë Demokratike, me këtë leadership kudo në Shqipëri, ne mund të shkojmë pranë demokratëve, pse jo, dhe ti diskutojmë, dhe në fund le vendosë edhe me votë. Në qoftë se pas një procesi të ndershëm, të gjithë pranuar, të gjithë palëve, përsëri rikonfirmohet leadership, ai që do dali, qoftë Zoti Basha, ne u kuptohet unë para do jem ushtar, qoftë edhe antar i thjeshtë i Partisë Demokratike, në Partinë Demokratike dhe nuk kam asnjë lloj problemi, sepse puna e fare është bëja se forcës që kam qenë në ndjetë që jam antar dhe nuk e kam fare, nuk kam kompleksin nga pikë, por ama ndeshmëri dhe të parit në sy me njëri tjetrin, që mos i mçipim, këtë e kërkoj. Se nuk kemi më masi se 7 vite, nuk mund të pranojmë dot që të zezës t'i themi të bardhë dhe kur shohim akte dhe gjeste të shumtuara, që edhe me kundërshtarin janë të shumtuara, dhe sikur t'ia bënim ne PS-s ato gjeste, pra të shihnim njerëz që votojnë nga 3 herë, lista të shtuara pa fund, pse ne kemi dhëna dhe kemi pamje filmike që në qytetet, disa qytete, numri, minimumi është 4 fishuar numri i votuesve që nuk është real. Se ne mundet të gënjejmë njëri tjetrin që kemi votuar 57.000 dhe jo 16.000 apo 20.000 sa në ditë. Po çfarë shërben kjo? Ja e gënjejmë njëri tjetrin dhe themi që pasi 57.000 vjen dhe pastaj nuk kemi më pastaj si thua një ekip për bazë të. Pra pikërisht kështu duhet para problemi. Dhe unë shpresoj që edhe ato që kritikët që kemi pasur brenda PD-s, besojnë që duhet të kuptojnë që nuk po kërkojmë gjë, por vetëse ta kthejmë, vendosim një themel të mirë bashkëpunimit brenda Partisë Demokratike. Pra kërkojmë të arrijmë të gjitha, sepse le të ngelin një historisë veprimet apo gjestet politike të Zotit Basha.
hetimin historisë se ato janë gjese të rënda tash, nuk e meritojnë të bëhen kundështarit. Jo më të bëhen brenda një partisë që çojnë disa njerëz që votojnë nga 3 herë, ato atë devotshmëri për të bërë brenda partisë atë manipulim, nuk e pam as ta bënin kundër Lojë Trama, dhe mirë kanë bërë. Po ta bësh partisë tani se kur nuk shkon se po e bën ke shtëpia jote. Fal, gjyshet tona thoshin me shtëpi ku vitet nuk ka nuk bëhet hajër. Po, eksakt. Kështu që eksakt kështu. Si Sara, një pyetje si ish kryetari i Partisë Demokratike në Durrës. Si është situata sot në Partinë Demokratike të Durrësit? Në paktën të shi kohët e fundit, pas edhe nuk është se kemi bërë takime, rezultati në Durrës ishte rezultat shumë zgjënjës, në që se do të marim numrat e vitit 2013 dhe t'i hullim në sistem, rezultati në Durrës, paktën me grupime, tjatë i maj do t'ishe 7 barës, flasë për numrat që ne lam në vitin 2013. Pra pa mërësisë në rezultatin 2013 e 27-6, në deputetin që shtuar Durrësit, pra Durrësit tani më ka 14 deputet, do ishim 7 barës. Kuptohet me një diferencë në favor të të majdhe, por përse ishi numër deputetës, ishim në 7 barës. Fakti që kemi arritur në një rezultat aspakt të dëshirushum, jemi 10 me 4, pra si kupime, pra koalicioni majdhe i djatë, sepse pa mërësisë e lësia dole me 2 deputet në vete dhe partijës e lisim në 7, përse ri unë i quaj gjithmoni, kam quajtur grupimi partive të majta dhe të djatës, se funde e fare pa mërësisë e lësia të një është në pozit, ishën mazhorancë dheri ditën e votimit dhe shu logaritët. Rezultati me minus 6 deputet nga 14 është rezultat i dobet. Me gjitha dhe, unë falenderit gjithë antarësinë e Partisë Demokratike dhe jo se dua unë, dhe por theme bindjen që do t'i veja 1% faj thjesht statistikisht, sepse nuk i quaj fare fajtor për humbjen në Durrës. Flasë për strukturat, për antarësin. Sepse nuk është faj antarësisë demokratike që Zoti Basha në vitin 2014 zori udhëzimin e famshëm që një kryetar seksioni, apo ato që quen drejtues të seksionit në zonë, shkarkoheshin për rezultatin si kur dhe të kishin humur minus 1 vot në 2013. Dhe nuk mund t'i vesh faj ati antarët Partisë Demokratike se ka humur 1 apo 5 votat. Dhe Zoti Basha që ishe kryetari shtabit në Tiranë, humi minus 6 deputet. Ky shkarkohet, kryetari seksionit në parti, dhe Zoti Basha minus 6 votë kryetari malë. Sepse ka pas 2 standartet të të meshme. Të lutem se një farë mënyre nuk më takon fare sepse i ti ka qenë drejtu si partis, po natyrisht unë Durrësin e kam ndjekur për shumë arsye, dhe vetëm një gjë dua të shtoj argumentit, gjë makro. Nuk ishte surpriz kë rezultat, po të kesh parasysh që si e humbi bashkinë në Durrësit. E keqja fillon atje. Dhe ne, nga jashtë për dësë, por me dashamirësia, kemi kërkuar, Zotit Basha, bëj analizën që në 2015. Tha po, tha që do bëndë revolta popullore, dhe jo vetëm su analizuat Durrësit, po besoj, e gjithë vazhdoj, dhe është sponsorizuar kjo shkatërimi për dësë të Durrësit, që sol dhe këtë rezultat katastrofik dhe të turpshëm për të qytet. Që, si që thot, ikli me të drejt, unë për vetën time më vjen gjuna për demokratët e Durrësit, që dash për kulturën, dash për pathosin që kam pasë dhe për gjithë luftën që kam bërë në këto 27 vjetë për Partinë Demokratike në Shqipëri, që të ka të ndisen me utal në këtë farfeje. Vjen edhe për mikun tim dhe një person me cilin unë bashkëpunoj shumë Agron Dukën, i cili u la pikrisht ke viza dhe nuk ishte vetëm Gon Duka që ngeli ke viza se do të ishte ndoshta aksident, por ishin dhe 3 kandidat tjerë që priteshin, që u premtuan si të sigur 2 kandidat tjerë, kandidati Tiranës dhe kandidati... Do të tonë që ishte para kalkuluar e këtë gjithë? Absolutisht. Unë e kam deklaruar. Absolutisht. Si, e të them një gjion pse. Unë e kam thënë. Sotri, unë e kam thënë... Kishe sondajët. Priteshin se fole për Durrësin, prit ju në vend tjetër. Dhe këtë. Kë Fieri, se më pëlqen këtë debati për Gramoz Ruçin, këtë pathos sepse Gramoz Ruçi e vuri vetën të nëntin në firë. Ishte sfit për demokratët, dhe në qofë se vuri të nëntin në firë, natyrisht a i sigur të i partisa agrarë ambientaliste ishte jashtë listës të që duhet ishte. Në qofë se Zoti Basha dhe kishte seriozisht të luftën me komunizmi, do të kishte dalë dhe do të thoshte në Grabjan të Lushnjës ku ke akoma të persekutuar që jetojnë aty në ato baraka. Në Qerm të Lushnjës, edhe në gjithë atë zonë, që është zonë edhe patriotike, edhe me tradita, edhe antikomunistit të thoshte. Një komunist
ministri i fundit i brendshëm i Ramiz Alis, po hynë parlament, qonin të paktën atë mos e lejojnë, dhe ta kishe bërë. Nuk e bërë i këta. Shkoj atje bënde town hall-e për cilat Rama tha e mbushe unë me njërës, ta ishte turp, ta i ngeli bosh. Dhe, natyrisht që rezultatet, ashtu si në dalin e, ishin, nuk po them paracaktuar, po ishin parashikushme. Që ti këthejmë pikërish ke Partia Demokratike, pra, e rritë e kësaj që antarësia Partia Demokratike nuk është fare fajtore për humbje. Në bëri ajsa mundi në një ambient dhe në një drejtim të gabuar të leadershipit nga qendra, nga Tirana. Jo vetëm për udhëzimet, po edhe më mënyrën se si u sodh në antarësit. Kuptohet që rezultati u përcaktua me datë 18 dhe normalisht humbi fryma e fushatës. Në moment që të gjithë perceptojnë që në shtator përsëri Rama do të jetë kryeminist, të gjithë perceptojnë që është një pazar i mbyllur, kuptohet që edhe njerëzit nuk ka njerëz që refuzojnë të bëhen pjesë e farsës elektorale dhe këtë bën. Mungesa 230.000 votuesve në gjithë Shqipërinë dhe eksaktësisht në Durrës rreth 27.000, pra 3 mandate deputetësh të tregoj se në moment që ti tregohesh falso, me qytetarët, kuptohet që ato e vetme shenjë reagimi nuk duan të votojnë për Ramën, kuptohet që refuzojnë të votojnë. Se po ti shohim numrat në total, ka një rritje të vogël të Partisë Socialiste, ndoshta edhe për efekt dhe të manipulimit, sepse kuptohet që Partia Socialiste unë qëndroi tezave të Partisë Demokratike që ka përdorur të gjitha mënyrat për shtuat votat që nga pagesat tek presioni ndaj tezës së SBE-s jo të Partisë Demokratike. Bravo të SBE-s, është vërtetë që ta mirë se harrova ta theksoj. E SBE-ja ka qenë më ashpër se Partia Demokratike, nuk ka ndodhur kurrë që në një ditë fushat, në një ditë zgjedhësh 12 orë, nuk pati asnjë deklaratë publike të leadershipit partizan, asnjë më zero. Me ta doli, kur bënim, fushat, unë më mend të dy fushatat që kam qenë, 2019-2020, brenda ditës kemi bërë minimumi 3 deri në 4 deklarata si deg. Mbas orës 1:00 të qytetit Durrës, po kishin të gjitha. Ku që ishin dhe vetë pushtet dhe prapë denoncionin dhe bënim, mos bësh asnjë denoncim në opozitë, duke parë pikërisht skeletin pa numërta, me një paqe të papar, a thuse me Zotin Rama ne kishim bashkëverisur, dhe ju kishim qenë kundështar në 4 vite. Dhe aqë më tepër që gjatë fushatës, gjithë jemi, më të vinte edhe nuk dijeshim mirë fare, ku përballë qytetarëve, fokusi i sulmit u vund ndaj LSI-s. A thu se LSI-ja kishte qeverisur vetë dhe u anashkaluan Rama dhe problemet kryesore që kishim ngritur ato 100 ditë në çadër. Ishim fat, është më rëndë se kaq, është më rëndë se kaq. Konsulti shkurtë? Në bazë marrëveshjes, u vënë ato ministrit dhe ata drejtuesit dhe kontrollet punëtore të Partisë Demokratike shkonin dhe kapnin LSI-n dhe o i kapnin me shkeli e qonin për ndjekje penale ose i pushonin nga puna PD-ja. Në të gjithë këtë skenë komuniste, ku opozita mori një pjesë teknike të qeverisë dhe u kthye kundër si armë, si mash e Edi Ramës kundër pjesës tjetër, nuk pati drejtor, zëvendës drejtor, ministra, të cilët u ndëshkuan. Ishte një sekretar përgjithshëm i një ministrie, vele një ministri tjetër, ndodhi një proces, i cili ishte, kaloi kështu si gallat, mimi, asë do ikin këta do kthyn prapë mendet e punës. Ndërkohë që LSI-ja u godit në rrënjë, jo se mendim se LSI-ja, por ishte një veprim jashtë zakonisht i dëmshëm politik për vetë opozitën. Problemi i Partisë Demokratike nuk ishte të heqim qafën LSI-ja, teorikisht. Ishte të heqim Edi Ramën. Është identifikuar në kaq vjet si e keqja e këtij vendi Edi Rama. Duke qenë se Edi Rama ishte e keqja e Shqipërisë, atëherë, siç u tha dikur qelpsira të gjithë vendit të heqin Berishën, mundet në mënyrë metaforike të thënë e njëjta gjë, ore të heqim këtë për cilën e akuzoi ky Lulzim Basha për kanabisin, për kanabizimin e Shqipërisë, për kapot mafjes rajonale etj etj. Atëherë heqim këtë të keqe dhe pastaj bëjmë një formulë tjetër. Nuk mundet të përdorësh si mash PD në opozit. Godiste LSI-n që po dilte në opozit dhe të fitonte Edi Rama ato mandate. Ishte një paradoks i jashtëzakonshëm dhe ishte edhe një larje, unë kam thënë edhe këtu në këtë emision, lejota përsëris, ishte një larje surratit të Ramës, sepse ministri i brendshëm duke qenë i PD-s se çkapi nga dy boçe me kanabis dhe kaq, asnjë parcelë. Do thotë që gjithë propaganda e një viti që Shqipëria është kanabizuar doli zero dhe certifikoi opozita. Ministria e Drejtësisë ishte e Partisë Demokratike.
këto çështje sociale etj. Dhe arsimi dhe do të thotë. Në fakt Edi Rama nuk përdori administratën. Shqipuar që s'ka gjetur mbështetjes tek drejtori i policisë, domethënë. Po të mos e bënte më vëlla. Se ti kur bën marrveshje me tjetrin, do thotë që i ke vënë pikat. Nëse s'bën marrveshje, o je i paaft, ose në rastin tim teoria është je shumë i aft për të bërë të paaftin, edhe për të bërë pjesë e një loje teatri. Nëse nuk ta dha drejtorin e policisë, në cilit janë thënë zotit Basha. Ja kanë thënë zotit Basha, merr drejtorin e policisë, nuk ka çfarë duhet ministri. Po mbi të gjitha për çfarë duhesh, më ky zotri ngriti shqiptarët. Një nga ata kam qenë dhe unë çadër. Nuk e di a ka qenë Iglin në ajo më fal. Dit, ishim me turne. Po në rregull. Ishit me turne. Ka ndëtur 2 muaj gjysmë në çadër. Demokrat 3 muaj, 90 ditë sa ishte? 3 muaj. 90 ditë, 90 ca ditë. 90 ditë kanë qëndruar në çadër, pse? Sepse më merrni zvarr, tha Lulzim Basha, po hyra në zgjedhje, tha me Edi Ramën. Do të shkelim mbi trupat ton, tha po Fatmir Xhafa u bë ministri i brendshëm. Dy herë u bë Fatmiri. Hyri, doli, hyri prapë është bërë ministri i brendshëm. Atëherë, nëse ky zotri nuk ka konsekuencë, nëse ky zotri u përdor, ky zotri, po themi dhe pa vetdijen e tij është pjesë e establishmentit, po do të ikë atje se shpenges, po e çon varr partinë e tij. Dhe po them edhe një herë, ja kanë thënë ndërkombëtarët e CDU-s që ti, vllai dashur, ke zero shanse të fitosh zgjedhjet me këtë parti që ke. Kështu që nëse do të kapet, le ta marrë si medalje ai, do ta mbështesim ne që themi po, Basha e bëri këtë lëvizje. Ta marrë ai, po vetëm të ringrejë Partinë Demokratike dhe vetëm ta mbajnë opozitë, po ta bëj faktor më, por mos bëj teatër me Gramoz Ruçin atje zep foltorën, pse s'mle atë. Bëj sepse po përgjaken rrugët për ditë, ka kallash për ditë rrugëve. Ke parasysh mes i Florës, mes i Elbasanit, janë duke të përfolur del ambasadori amerikan, i cili tashmë është kartë djegur për atë që ka përfaqësuar deri tani, sepse natyrisht politika e Trumpit është krejt tjetër, po sidoqoftë duke përfaqësuar atë politikë del të thotë Shqipëri thotë qeverisin klane mafioze thotë. Nëse thuhet kjo për një vend në Europë, është fundi i botës. Është fundi i botës. Po ndërtohet Jugosllavia e re. Edhe është thënë, zoti Basha nuk ka në qendrim për këtë. Është duke ndjekur zotin Rama. Ku janë partitë e tjera, është cënuar pluralizmi, Partia Demokratike. Në jetë të jetëve do të jetë një histori, ekziston apo nuk ekziston, se sot diskutohet ekzistenca e Partisë Demokratike, nuk diskutohet a është në opozitë. Po a do të ekzistojë mos i parti mas sa kohësh apo do të shuhet? Dhe ka precedent në Europë që janë shuhetur parti gjithë. Atëherë, Partia Demokratike ka në radhë parë një herë është partia e cila solli pluralizmin. Dhe solli pluralizmin do, me të gjithë mangësitë veta, ndaç Partisë Demokratike, ndaç liderit Berisha. Ama në atë kohë krijuan qindra parti. Shqipëri, u bo si gallat kjo pjesa partive. Po se cili kishte mundësin të shpreshe. Sot, kjo parti merë pjesë në shuarën e pluralizmit Shqipëri. Thot, nuk ka nevojë të partit e vogla. Thot, da i na vinë këtë tepsia dhe bekimin e kësaj gjerë bë një partin opozit. Më dole natyrshëm tek çështja e radhës reforma zgjedhore, dhe më thonë. Fakti që ka filluar diskutohet që tani fillim mandatit, dhe më thonë. Ka shpresë që të ndryshojë në një gjë? Qose ka një defekt të opozitës 4 viteve, një nga defektet e mëdha ishte pikërisht që në 4 vite nuk menduam kurrë për reformën zgjedhore. Do kujtuam pikërisht muajt e fundit për ta zgjedhur. Në atë kohë kur nuk kishte kohë fizike për të bërë ton ndjeka fatet komplet. Ishin ndjeka fatet. Dhe ishte e tëra në mendimin tim ishte fallso me gjitha përpjekjet që PD-ja bëri, më thojza gjore për të bërë reformë zgjedhore, për të bërë votim me numërim elektronik. Kuptohet ishte fallso se dvishin të vinin të tërë kompanitë më të mira që implementojnë, nuk mund ta bëjnë dot 3 muajt e fundit. Dhe aq më tepër që nuk kishte pas asnjë fazë pilot që të ishte testuar një qytet apo një fshat, sepse nuk mund të rrezikosh në zgjedhjet e përgjithshme. Dhe kuptohet që kaloi. Tani më PD-ja në mendimin tim duhet ta ketë parsore reformën zgjedhore, por një reformë e cila mbi të gjithë tjetër moralshme. Një reformë që e preku pak armire dhe doli pikërisht në temë kur edhe partitë aleate, partitë e vogla dhe gjithë këndë, mos të jenë të anashkaluar dhe të jetë përsëri një marrëveshje Rama Basha. Se moment që bëhet një marrëveshje dy palçe, kjo nuk është normale dhe nuk është në të mirë në tarën se mundet, se për të po të jemi pragmatist, mundet që dikush thotë që nëse Basha do të bëjë një marrëveshje të mirë që të vi PD-ja në pushtet, të ketë numrat. Kjo nuk është se i shërben shumë shqiptarëve, se mund vi PD-ja, por nëse do bëhet thjesht një pazar dy partive të mëdha, mirë është që të jenë gjitha partitë, nuk ka si gjithë të keqin nga një parti tjetër, të jetë marrë mendimi. Unë e kam thënë mendimin tim, këtu diskutohet shpesherë pasaj për dalë në termë teknik, në majoritar të pasër pati një propozim zotit Basha,
apo të jetë proporcional, proporcionali pastaj mund të jetë rajonal apo proporcional kombëtar në gjithë Shqipërinë, ka disa metoda. Mënyra ime është që në fakt duhet gjetur një mënyrë që çdo vot të jetë e përfaqësuar, që do të thotë që e numëruar, e numëruar se të, në qoftë edhe një parti tjetër, do plasim të drejtën, në qose bën në total në gjithë Shqipërinë me 50.000 vota, por nuk i përkthehet në të paktën një ose dy mandate, që ti e përfaqësuar në njëra nga karriget e parlamentit shqiptar, unë them që reforma nuk është e mirë, sepse 50.000 shqiptar nuk janë pak, se janë minimumi 3% e votuesve të Shqipërisë, dhe të paktën një deputet, apo 50.000 përkthehet në 5 deputet, po të paktën, me vetë duhet gjetur një mënyrë, ndoshta 2005-a në fakt ka qenë një sistem shumë mirë, se kishte edhe proporcional që lejon të partit e vogla të hynin me anë të sistemit, por kishte edhe majoritarin, se edhe përfaqësimin direkt në fakt ka të mirë në ti, se ky përfaqësimi me lista ka bërë që qytetarët nuk dinë kë kanë deputet. Dhe unë këtë e kam të provuar, momentin që së dy herë një kam qenë në shtatin, kam dalë me listë, por normalisht nuk është se kishim zona fikse. Pavarësisht se ndanim ndërmjet njëri tjetrin kë zonë do kishim, por nuk e kishim fikse. Shpesh ai përfaqësimi direkt ka se njerëzit zgjedhin për deputet, por njëkohësisht ka edhe nga proporcionali, kuptohet ku profesion gjithë ngjyrat apo shpesh herë dhe figura të rëndësishme nuk futen në gara direkte, por hyn në anë të listës dhe kjo është një lloj mënyre. Mund të ishte një mënyrë. Megjithatë, thash që mirë që të gjehet mënyrë, thash proporcionali në fakt apo majoritari janë probleme të diskutueshme, gjehet një mënyrë që partit asnjë vot mundohet që të ketë sa më pak defekte dhe që mos mungoj çdo vot të përfaqësuar. Me fjalë nëse ne arrim që të përfaqësimi i votës qytetarëve të ketë përfaqësim sado pak në parlament të ngjyrimit, kjo do ishte gjë e mirë. Por edhe mënyra se si do të bëhet kjo reformë do të përcaktoj shumë se politikë do të shërbej shumë edhe për të parë politikën e opozitës dhe të Zotit Basha. Pra, nëse do ta çojë për të forcuar individin dhe jo kolegialitetin, siç është dhe brenda partisë, sepse tani më për të hikur vendimin të një njeriu të fortë shpesh njerëzit si shkojnë ke organet kolegiale, kuptohet që organet kolegiale kanë defektet e tyre, por është më mirë shumë mendje se një mendje, mendoj unë, se prandaj bëhen dhe organet kolegiale, që mos janë ndërmarrjet personale, unë besoj se do ishte gjë e mirë. Dhe shkurtë? Unë për veten time jam i mendimit të këtij proporcionalit kombëtar, pra çdo vot, njëri voton Kukës, 10 në Saran, 200 në Korçë mblidhen dhe deli deputet në Shqipëri, pra secili që ka një bindje, një ashtu deli deputet ose paktën del një frym. Ose të paktën ti motivon njeriu që të shkojë, se ka shumë shqiptarë që nuk shkojnë të votojnë, se thotë këtë se hapti, se hapti, s'po shkoj fare. Kurse ti nëse di që vota jote do të numërohet, është respekt dhe për votuesin dhe për përfaqësimin, pavarësisht se si mund ta ndash atë pragun që mund ta vendosësh ose që nuk e vendos. Ajo që shumë e rëndësishme, mendoj unë, është më shumë se kodet, më shumë se reformat, është vullneti politik. Nëse kryetari ta mbaj listën në xhep deri në 12 natës, çfarë do sistemit kesh bërtia i sistem është i korruptuar. Është i korruptuar sepse përflitet, nuk është turp, unë mund ta them se nuk jam në politikë, po përflitet edhe shumat e parave se sa japin njëri dhe tjetër për tyr deputet. Natyrisht përfliten dhe jo përfliten, po janë të ditura që ai zgjedh X-in, kanë parlament njerëz pa gojë, por me shumë mend, të cilët e kanë mbyllur gojën sepse janë marrë aty vetëm për të bërë servilin, për të ngritur kartonin, për të bërë rolin e budallajt dhe për të pasur në qendër vëmendjes ku e ka menjen kryetari. Kujt do t'i biem, kë do ham. Dhe që natyrisht sot për sot është një lloj, po themi, monarkie nëpër parti. Dhe prandaj më pëlqen dhe fjala establishment, është edhe në kuptimin e shtetit është bërë monarki, pra është Edi Rama me Partia Demokratike sot është si këto agjensit, si AKU-ja, si këto pavarot, avokati i... Avokati po. Jo i popullit, mos e ka i farë digniteti, e këto që mbrojtja drejtave e tjera tjera. Si OJF-t. Bravo, një loj OJF-je, organizatë qeveritare, jo fitim prurse, që ka një drejtus, që është drejtori, Lulzim Basha, cili ka bënde këto opozitën, ditë në ejte që duhet për të prodhur lajmë, për të prodhur këto gjërat e tjera. Dhe jo opozitën e mirë fillt. Shifja sot që rinë ata demokratët, shumë, zotit më falë, po, jo se do ofendojnë qëndë,
po si qeni kur shef të Zotin që çako mandat dhe tje, por rini po prisin, dhe si shduke të kishin bërë skenarin për para, dhe prisin deputetet që të thosht e bashkë, dhe kur i tha, dollet. Ndërkohë që ne kemi parë skena, jo të vetëm nga demokratët, po edhe nga partitë tjera, që i është tekur një deputetet dhe është quar e ka kap mikrofonit, skene shumtuar ka qenë, po ka pas personalitet. Sistemi majoritar, unë kam frikë se nuk do bëhet kur, për shkak se ai deputet që ta mori me forcat e veta ka shumë më tepër autoritet se kjo që po themi. Pra nëse X-i, Klerimi, shkon në filan zonë, punon me njerëz dhe i premton atyre totore këto do ta bëj ka vdek nona, po ma dha votën. Shkon e ka përfytyrë edhe kryetarin e partisë, edhe ministrin e tjerë etj. Nëse ka hyrë në një listë, ku siç thot Igli, unë nuk e di se kush më ka votu. Don Igli ti je i shtati në Durrës. Dhe kur del nga lista ke shku edhe ke Kneta, ke shku edhe në Shkozet, ke ardhur edhe në qytet, ke ardhur Vërdall atje. Të ka pa kryetari dhe kamra që isha në punë, po thu varbidonat se unë listë jam, unë hy deputet. As premtime ke, po e ke vetëm kryetarin, atë zotin, atë shef, ai është i zoti qeni. Kështu që i rikthejmë edhe një herë vullnetit, nëse nuk ka vullnet politik. Ndaj brenda partisë. Ndaj pastaj për sistemin, si shtaj për ato bathët me çdo që tha. Më dhe shkurti, Zicara, më falenderoj që kisha sot në emision për shtrim. Faleminderit. Faleminderit ju që na thirrët. Të ndërruar të shikues, kjo ishte këmbëvështrim për sot. Ishim me ish deputetin e Partisë Demokratike Zotin Igli Cara, si dhe gazetarin e njohur Armir Shkurti. Unë le ta takojmë sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.